Investimi Fringu i ri i përroi qytetit. Urdhëro, po Fringu fare, nuk i ti është marrë dorëzim apo jo, po urdhëro, se çka i kanë hedhë poshtë, që i kanë barë prapë kallamishte, se çka betoni mund të ketë sjellë. Ky është nga njëra anë që të çon për të lagjet deri te varrezat. Tani po të shkojmë me ka ana tjetër, ne, që të çon prapë për qendër, nuk po flasim për kanalizimin e të gjitha duhet të zënë që të erdha këtu. Por po flasim për përroin e qytetit këtu. Kjo është ura e Cangëve. Shi çka, çka bëhet këtu? Urdhër. Kaq, s'ka nevojë urdhër. Nga bashkia. E pastron të ura aty ku është mes qytetit për të thënë që shiko, ne po punojmë. Po shiko, se kjo është teorikisht do ta mbaj mirëmbajtje të kishte lënë. S'kam pse dalin këto kallamishtet në qoftë se do ishte bërë me beton me standard. Nuk ka pse dalin fare këto kallamishtet më. Se pikërisht për këto bë betoni që mos kishte fare nga dy anët as anësore dhe as poshtë kallamishtes. Njëri pa ne vazhdojmë të pastrojmë dhe merremi prapë me mirëmbajtje për një gjë që duhet të kishim bërë më lehtë. Ja kaq.